Lula në bashë moj me mbledhe lula. Lumi unë moj pa më vjen pula. A më ki ble lule? Qysh pse me na gëzu kolegët na jere me thonë është dita e qikave, grave, nonave, edhe me na ble lule, me na pru lule. Viti 2026 me zgjedhje dejt plakemi na veç zgjedhje po m'doket. Veç pak lule lule ke kunga. Lule lule. You got me up all night. E pas kam boj qutë natën. Lule lule. E lule lule. Më ka gjiroj spot. E ndalu pak. Po më vjen pula. Para mendon a kanë cisu si pula. Pak, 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 pak. Hajde, hajde. A bën pula pak, pak, a qysh bën? Veç pak, pula t'i thirin për tëk, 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 po qysh bën pula, mëre? Mu thy, jo, mu thy lulja. A pi bjen që një mëqik e keqe? Jo, si bjen, si su t'ja nisi shqiptarët në bestytni, mos ke shumë se kanë. Hajde, hajde se këto s'po ja jepim kërkujna, se diqysh është thy lulja. Urime, po thusha, ani hajde. E unë nga Diona, e sot kemi vendos veç me shpërnda dashni edhe me shpërnda lule, edhe për gra, edhe për burra, edhe për vajza, edhe për vetën teme, edhe me knaq njerëzit. Ta mendon që dita grave është një ditë a duhet më konë për ditë? Po është për ditë. A mendon që vlerësohemi na si gra? Pa tjetër. Tani jo kudo, jo çdo herë që duhemi, po pa tjetër që po. Për që ndërsa kishim duft me bozu ma shumë na gratë? Ah, për qa duhesh me bë më shumë se. Mendoj që gratë kanë filluar të bëjnë shumë zë. A e kena prish, a e kena Më shumë zë për të kuptuar që si burrat dhe gratë kemi të njëjtën vlerë barabartë, por rolet mund t'i kemi ndryshe. Për të vendos balanca. Faleminderit shumë që edhe prej emisionit 10 herë 10 me Elin. Shumë faleminderit. Një lule për mua dhe një lule për ty, një lule për Elin, një lule për Agnesën, për Argjendën, për krejt qikat e Kanal 10-shit, edhe Orzën, edhe krejt vajzat e Kanal 10-shit. Prej ka ki marrë ndonjëherë lule ti? Jo, valla. Kur as edhe njëherë? S'mestis. Jep lule të dikush? E, po. A ki kujna më jep sot lule? Po, mërë, nanës, motrës. Qysh ja? Qa, s'ki të dashur? Jo. Kej, që na po të gëzojmë edhe ty me një lule prek. Urdhëra. U, Rafi Jongo. Kokaine, mu më po këtë. A për që të qemi lule, po na? Dhuroja kujt të duash. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh po kalon Mirë, faleminderit, mirë. Tash vjen edhe pak 8 marsi, 7 marsi, dita nanave mësuses, po du më ndalë të gratë. A mendon që ja kemi arrit me triumfu edhe me u hek ndoshta prej traditave të mapashme që kena pas? Besoj një 80% ndoshta. Bile bile ka edhe disa vende rurale që akoma janë me tradita, mirë po çdo gjeneratat e reja po vinë. Edhe besoj që po, veç kemi një pushtet si gra, veç kështu që Ma mira, ma po mendoj që ma mirë, ma mirë, po më duket që ma mirë. Nejse, jo që meshkujt nuk e bojnë dhe ata mirë, mirë, po mendoj që edhe femrat din me triumfu edhe din me tregu vlerën e tyre, besoj. Mas miri. Besoj që po. Faleminderit. Na jemi prej emisionit 10 herë 10, edhe sot jemi dalë me i gëzu Faleminderit. gratë, edhe m'ju jap burrave ka një lule për m'ju jap grave. Faleminderit që më besoj që kanë me bo, vide. Faleminderit edhe juve, urime edhe juve, gjitha të mirat, suksese. Faleminderit. Urim për krejt gratë. Jo, për pak në Po jo krejta, njonën vallohen. Krejta Në dhe des, po. Kanal 10 që një urim për gratë. Urime për gjithat. Me që ka që? Për Jo, jo, për gratë, për gruja, ku të nëjnë dhe një çka. Jo, po po mendoj. Mish mos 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 më shku shpejt tani mo. Pranut, e veç jeni tu më keqkuptu sot. Po tham, po e mendoj te pjesa vajzave, grave, nonave shqiptare. Eh. Një urim për gjitha. Është dita e grave, është urim. Se s'po desh. Po de, po ta bëjnë të grus, po po më intereson, a i ke ble lule? Ja, halo, jo, valla. Se? Se, s'na kanë dalë penzijat. A jeni jashtë? Këtu? Jo, këtu në Kosovë. A jetoni në Kosovë? A më tregoni sa mendon që duhet me na vlerësu neve grave? Edhe a ju kena bu mirë që tash se për një mena tu fol ma shumë se që Jo, la boll mirë na keni bo sot. na ka ardhë dita. Ha, po luni tash me neve. A e merr që tu një lule, edhe dhuroja, ma qa i kishe thonë grus tonde? Kemi adhuru sa. Me thonë të dua shumë. Faleminderit. Mirë me ta të shprej dashnin që shti. Po, për mes kamera fort është. Edhe unë pe duni që se në që më thot para kamerës të dua, që ku e gjete? E, kum gjetë kështu për mes rrjeteve. Sa mirë, mashallah, tre fëmi për një me. A bëshë që nuk bën me shoj TikTokun? Jo, vëlla. Se edhe TikToku e gjen dashni. Bash, për mes TikToku e kum gjetë edhe faleminderit Zotit që na ka bashku. Mashallah, tre fëmi. Se, Dita i pas. po, hajgare është hajgare, po normal që jo veç për mes kamera, po gjithherë shprej dashnin edhe normal që dy njëri tjetrin edhe inshallah na shkojnë gjithë kështu. Ajo është kryesori. Mirën e lumturinë e krejt botës. Veç dita grave është. Edhe pse është një ditë, unë e po thom një javë me pojmë. Jo, ish duhet me konë gjithë, se jo veç një ditë. Për gratë janë shumë të forta, janë nana, janë vajza, janë të mira, janë besnike, sjellin jetë në jetë. Ato janë shumë burnore, i çmoj gjitha, i përkrahi gjitha gratë, janë çdo vend të madh. Edhe unë jam nanë e dy djemve, Altini dhe Leonit, edhe gjitha nanave, gjitha nanat janë të forta. Duhet më konë krenare, mi përkrah, mi mbështet. A do të Sa më ato? konë veç një ditë, apo Gjithmonë duhet më konë. Unë i përkrah për 365 ditë. edhe ty atë ka përkrah dikush 365 ditë, apo me ditë me ditë? Me ditë me ditë, po unë edhe përkrahi vetën. Vetën. Çdo herë përkrahi vetën. Kryesorja. Duhet me përkrah vetën, gjithmonë. Edhe vetës me përkrah. Gjitha të mirat. Prej 10 herë 10 që. 10 herë 10, faleminderit. Pa, tron Që dy. kështu gjithmonë kom pas qef me kone para, si në shkollë, si në punë, si gjithkund. A, je. Edhe jam. Edhe je. Edhe unë jam Servete Sefaj Gashi. Përshë përshëndetem zonjën Sefaj Servete. Gashi në Ministrinë e Financave punoj që 23 Ministrinë e vite. Po, Financave, a keni pare ju ma shumë? Jam zyrtare zotruese, kemi pare boll. Veç dim qysh me menaxhu. Dini mi menaxhu. Gjitha të mirat. Faleminderit shumë me punë të Gjitha mbarë. Kur jeni konë të ri, a i ke ble lule? Po, kom ble edhe bakshish një unoz apo si një dukatët. Kemi kqyrë. Mirë kemi rënuar, po s'do se ka marrë. Tasha mendon që i kanë i kqyrin djemt ma shumë apo djemt e ri apo ju në atë vakt gratë? Na atë vakt i kemi kqyrë ma shumë. Tash të rritë po njoftohen, po s'po zgatë shumë, pe lonë krejt. Ato është e vërtet që të i keni maltretu pak. Unë e jo, po ma të mëshme që kanë maltretu. Se po bën edhe burrave. Ta na vendosni kujt doni ju me ja jep. Faleminderit, Zoti bereqet dhëntë. Faleminderit. A mendon që vlerësohemi sa duhet? Vallaj, më vlerësu dhe se që tash ka nis pak një kthjell, mos zbusi do se po që e konë të shtirë. Po dhe na ka një herë ju konë me vend të sani, se toleranca sjell edhe Moshkull jo pet moshkull, na mbesim të këqijat. Jo, e femna. E ti, Allahi, pa femin, që kish bë moshni, ose femna pa mosh. Kishin shku me një. Si smit, kërkosh i që ta drejshin met. Bash, kërkush që tjetër. Ja qenë, njëna pa tjetër s'bën. Ja. Cili është një urim që na kishe jep? Urimi më i madhi, me kalu ma të mirë ti, pa vojë s'ka, pa një, pa mashi s'ka. Qërën e po ta jap një lule. Dhe që to ma, Edhe gëzoje. e gëzoni ju mirë ma mirë, ju trit, se na të dërrova të shkavella, s'kena ditë me gëzu kërgjë, se tash po dina me gëzu. Përshëndet. Përshëndetje, çuve që në rejën e krejt, ranë të rritë. Faleminderit shumë. Kalofshi mirë. Pofshim, faleminderit. Faleminderit. T'ja jap vetit një lule. Se pse mos m'ja jap vetit, vetës teme një lule se u pështilla. U pështilla. Urime për Dionën, ti je ma e mira. Je gazetarja ma e mirë që e ka Eli, mbas Argnesës. Që që mbas përpara Argnesës edhe përpara Argjendës. Unë e meritoj një lule. Edhe unë e marr një lule për vetën teme. Qysh mos me ardhë te kuvendi, me ju lonë edhe grave të kuvendit, deputetave, Tanëve me ju lonë ka një lule. Harrova, na nuk kena, nuk kena na kuvend, që na knaqën, faleminderit për krejt që po na bëni. Veç vazhdoni. Na sot jemi dalë veç për ditën e grave, femrave, nonave shqiptare, qikave të reja. Po. A mendon që jena të forta, jena të mira edhe meritojmë ma të mirat? Pa e mos me kon gratë edhe vajzat. Kurrë s'isha dalë qëtu. Se? Se s'ki kom me ko. Këta krejt harama janë të tjerë. Tjerë. Mos na lashtë zoti pa gra edhe pa qika. A më tregon qysh ka qenë në atë kohë bashkë me grunë, suksesi ose Çelësi i lumturisë. Po atëherë s'ka pas kushte lumturie për arsye se s'e ke pas lirinë personale. Po me gruën teme s'kum mujt me dalë në qytet kurrë. Pse? Që s'ka s'ku kon ferexhi, janë kon ato pengesa. Pengesa. E gjinisë femnore që kanë pengue. Tash jetojmë ndryshe. Edhe atëherë na jemi fejue, jemi martu, kurrë s'jemi po, hiç. As jo, me gru. Kurrë as gruja mua, as unë. E, ta na dole mirë. Po, kur, kur erdh puna mu, a di me ardhë sa jo, mu dhimke edhe ajo, thët, ku me di çfarë kali o ky. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh je? Mirë, faleminderit. A më tregon qysh je tu ma kalu ditën sot? Mirë, mirë, koha me diell, po, me fëmi, me djalë, mirë, super. Tash është dita jonë, e grave. E grave, po. E qikave, nona, ma në fund. Ma në fund, sa na meritojmë pak. Ma së shumti. A mendon që na ka ardhë dhe koha dhe dita? Patjetër. Gratë janë mbështetja forca e gjithçkafit. Pa gra, s'ka kurgjë. Si dhe një mesazh dhe një urim që e kishim bo na që tash bashkë për gratë dhe vajzat, nonat. Sa ma shumë dashni, mbështetje familjare, Që kjo është çka na duhet në ditë sotit. Faleminderit shumë, na prej 10 herë 10 shit. Shumë faleminderit. Jemi dalë me jep lule. Faleminderit. Ma shumë. Një urim për gratë. Jo, bre, jo, edhe bash që to s'po dua. E qa po zë? Nëse don, nëse don ti me punu, ti duhesh vetë me punu, jo me të prit me tjetri me ta jap drejtën. Po. Ti duhesh me qenë zoni fuqia jote, jo me qenë në ndikimin e tjerëve, mu që kjo po më pengon. Punoni sa ma shumë, punoni sa ma shumë, secili, gjithsecili që e gjen veten aty ku a, për ato që e bën. Mos me i da, po thosh. Jo, absolut, forca vetë duhet me qenë aty ku e çon. Hec, si duhet. A incizova se incizova. Lulet u shpërndanë me kujdes nëpër durt e qytetarëve. Preka u lodh edhe prekës ja ku m'jep lulën, shpresoj që e dërgon në vendin e duhur. Shihemi.